Ishte periudhë shumë vështirë, sepse bëhet fjalë për 97-ën, momente kur unë sa po mbusha 21 vjeç, arrita kulmin si futbollist dhe pata mundësinë e ardhur për të larguar me kombëtarën në njësi vjeçarëve në Portugali. Dhe më pas, duke ditur që në Shqipëri nuk mund ta ushtroje dot të profesion, vendosa që të qëndroj atje. Dhe atje pastaj nisi një karrierë e re për mua, edhe që e cila zgjati 7 vjet e gjys. Momentin më të mirë kam pasur ke Santa Clara në Super League. Kur je një lojtar, e ke më të lehtë për të bërë një trajner i mirë, nëse ke pasion dhe dëshirë, sigurisht dhe intuitë. Starova ishte trajneri që ka punuar më shumë gjatë me mua, në të cilin unë përfitova mjaftueshëm edhe shumë për ti, sepse dihet vlerat e ti si trajner në Shqipëri. Por ajo që nuk pati dot ishte Fati, i cili nuk e në dy ndeshje të ndëshkoi në Korçë. Lojtarët bëm një pakt bashkë me klubin që e dim vështirësinë, sepse ndeshjet sa vinë vështirësohen dhe bëhen më të vështira, por ne e dim vështirësinë dhe do bëjmë të pamundur që ta çojmë Partizanin që të arrijë Europën këtë vit. Ne kemi filluar tashmë me ardhmën time një politikë të re për lojtarët që ne nuk merrim më me arbitrat. Janë klubi ai që merret pastaj me ankesat për sa i përket arbitrave. Tirana është në rrugë të mbarë, do rikthehet dhe me shumë dëshirë them që të rikthehet sepse kampionati shqiptar nuk ka kuptim pa derbi Tirana-Partizani, ajo është atmosfera ose adrenalina më e madhe dy palëve të tifozëve, por edhe gjithë Shqipërisë. Nuk mund të them që është vërtet apo e vërtet, por mund të them vetëm këtë që unë si teknik më vjen keq që ndodhin të tilla gjëra dhe sigurisht që nëse i ndos këtë bellë dënohemi të gjithë. Sigurisht që ato lojtarë që kanë minuta në Shqipëri duhet t'i jepet mundësia më tepër për të luajtur. Kuroj që të vitesh të ndjeki një ndeshje, pastaj është ai që vendos. Ai bën zgjedhjet, por kemi lojtarë me shumë cilësi. Ajo që ka bërë Olsi është që të transmetojë një qetësi dhe stafi, pra përfshirë veten këtu, stafi teknik bashkë me lojtarët, të bëjnë punën e tyre, ai e bën shumë mirë punën e tij. Dhe në një farë mënyrë ka sjellë shumë qetësi në kampin e kuq.